Bashkimi Europian funksionon me kooperativa, por ndryshe nga kooperativat e komunizmit, në kooperativat e Bashkimit Europian secili prodhon më vete dhe të gjithë shesin bashkë. Kaq e thjeshtë është kjo punë. Duke shitur bashkë, krijojnë një volum shumë më të madh, pra kanë një pozitë negociuese shumë më të fortë me blerësin, por nga ana tjetër harmonizojnë të gjithë veprimtarinë prodhuese, pasi mbjellin me një farë, pastaj ndajnë kostot e punimit të tokës, ndajnë kostot e përkujdesjes për prodhimin dhe pastaj grumbullojnë, ambalazhojnë dhe shesin. Shoqëri të Bashkuara Bujqësore, SHBB. Kështu janë quajtur në ligj për të shmangur atë frikën e madhe që vjen nga trauma e të shkuarës që po na mbledhin tash në kooperativë këta socialistët. Në fakt, ne kemi nxitur këtë punë prej kohësh e prej kohësh e prej kohësh. Aty ku kjo është bërë dhe është bërë përpara se ta nxisnim ne, dhe këtu kemi shembullin e gjallë që është dhe zëvendësministër, një nga pikat ku ka lulëzuar Shqipëria rurale, ku ka lulëzuar Shqipëria bujqësore, atëherë kur tre çereku i tokave nëpër Shqipëri nuk punoheshin fare, në jug të vendit, në Zarë, Konispol, e kështu me radhë. Një model shembullor ku fermerët, po edhe ata shqiptarë, si ne, edhe ata me frikë nga kooperativa, por ama të mençur për të thënë do shesim mandarina, po, do i shesim bashkë, që kur të vijnë ata grosistët, ne të kemi një volum të madh edhe të kemi forcë, jo t'i mbledhin copa copa delet që ndahen nga tufa i ha ujku, kanë pas thënë të moçmit edhe me sa pretendon Ulsiu e kanë pas thënë dibranët. Tashti këtu duhet bashkim. Dhe për këtë arsye ne kemi vendosur dhe mbështetje për bashkimin. Mbështetje financiare, mbështetje institucionale dhe aleancë me shtetin. Pra, në Dibër, SHBB-ja ndërtohet mes fermerëve dhe bashkisë. Dhe bashkia është aksionere. Po nuk është aksionere që t'ju marrë juve fitimet. Është aksionere në një kompani dhe emrin ia kishit gjetë se po bëjmë shaka çfarë i thashë vejani Dibra United si Manchester United. E lexova që e kishit gjetë. Dibra Origin. Po. Dibra Origin. Nuk e kanë vënë origjina e Dibra, Dibra Origin në anglisht për tregun europian, po shumë mirë, në rregull. Për tregun europian dhe për të gjithë europianët e bulevardit të Tiranës. Se unë për vete jam katunar, jam nga Surreli.